Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ky është sekreti japonez për të dukur më të reja dhe më rezatuese, edhe pasi kaloni moshën 50 vjeçare. Keni dëgjuar për recetën japoneze të për efektive që konsiderohet si burimi par i produkteve të kozmetikës. Ajo do ju lërë me gojën hapur dhe është fakti se në përbërje të tyre është një produkt i vetëm, është orizi. E keni dëgjuar mirë, orizi konsiderohet si një lati mrekullueshëm si për maskat e flokve, ashtu edhe për maskat e fytyrës. Orizi ka veti të fuqishme antioksiduese dhe gjithashtu ka aftësinë për të stimuluar krijimin e kolagjenit, i cili redukton rrullat. Skualen është një substancë që gjendet te orizi. Kjo substancë mund të mbrojë lëkurën tuaj nga të gjitha efektet e dëmshme të shkaktuara nga dielli. Orizi gjithashtu është i pasur me gamma orizanol, i cili ka aftësinë për të ulur nivelin e kolesterolit edhe për të mbrojtur zemrën nga goditjet. Gjithashtu përmban me bollok vitaminën E dhe udhëbitë e tij janë vërtet të mira edhe të vërtetuara shkencërisht. Ajo që ne po përpiqemi të themi është se orizi mund t'ju ndihmojë të rinovoni shtresat e lëkurës suaj në një periudhë të shkurtër kohore. Në këtë video do ju tregojmë një recetë japoneze që do ju ndihmojë të hiqni qafe rrullat për të bërë një lëkurë që të shkëlqejë sërish, duke ju bërë që të dukeni disa vite më të reja. Për të realizuar këtë recetë të thjeshtë, do ju duhen këta përbërës: një lugë gjethe me qumësht, një lugë gjethe me mjalt dhe tre lugë me oriz. Pasi siguroni të gjitha përbërësit, fillon me përgatitjen e kësaj recete në këtë mënyrë të lehtë. Përgatitja e kësaj përbërje është shumë e thjeshtë dhe shumë e lehtë për të realizuar në shtëpinë tuaj. Së pari, e gatuani orizin për 2 minuta. Pasi ujit të cilën është gatuar orizi, mos e çoni dë, mund ta përdorni më vonë. Shtoni një lugë gjethe me qumësht të nxehtë dhe një lugë gjethe me mjalt. I përzieni më pas të gjitha përbërësit dhe vendosni maskën në lëkurë të pastër e të pa lagësht. E lini maskën të thaë dhe më pas e shplani fytyrën me ujin e orizit. Por cilat janë vlerat e ujit të orizit? Uji i orizit do ju ndihmojë të përmirësoni qarkullimin e gjakut dhe do të veprojë si një antioksidant për të hequr qafe pa pastërtitë dhe rrullat në fytyrë. Ai zvogëlon inflamacionin e lëkurës dhe gjithashtu është i shëndetshëm edhe për të hidratuar atë. E bëni këtë maskë të paktën një herë në javë dhe do befasoheni me atë që do t'i ndodhë fytyrës suaj. Plakja është patjetër diçka që mund të shkaktojë shumë shqetësime te njerëzit, ndërsa kjo është zakonisht më shumë një shqetësim për gratë edhe burrat shqetësohen. Sa më shumë kalojnë vitet, aq më shumë shtohen rrullat. Hapen poret, flokët nuk janë më të gjatë dhe i gjena edhe më vebie. Dëshira për të dukur më të rinj dhe më të reja është shumë e madhe. Ja disa këshilla për të ndryshuar numrin tuaj të viteve dhe të rinoheni pa mas. Manikyri që bie në sy. Le të fillojmë me duart. Për të humbur vëmendjen e njerëzve nga rrullat e duarve, këshilloj një ngjyrë kuqe ose roz që ndriçon dhe përqendron vëmendjen te thonjtë të tuaj. Gjithashtu, nuk duhet që të largohesh shumë prej këtyre ngjasave, pasi jo një ngjyrë duhur mund të shkaktojë edhe mungesën e guximit dhe mund të krijojë idenë përpjekjeve të dëshpëruara për të dukur më të reja, duke krijuar një stil jo të përshtatshëm me moshën. Përdorimi i kremit të fytyrës. Kjo është shumë e thjeshtë dhe e lehtë. Pasi të gjeni një krem që ju përshtatet mirë, e aplikoni atë vetëm në mjekrën tuaj, në qafë dhe zonat tuaja të sipërme të gjoksit. Ju përfundimisht do të gjeni edhe veten me një fytyrë më të butë dhe më të pastër, e cila do ju bëjë që të ndiheni më të reja. Zbusni modelin e flokëve. Një model flokësh më bazik është më i pak i shkujdesur në shtrirjen që ju ndihmon të dukeni më të rinj në moshë. Një fije floku që zbret në mënyrë të çrregullt në fytyrë bëhet që të dukeni më të rinj. Rrisni volumin e flokëve. Mënyra e mbajtjes së flokut ndihmon në moshën që të dukeni më të rinj. Volumi më shumë në flokë ju bën të dukeni më mahnitse çdo ditë. Përdorimi i kremit pudër. Përdorimi i kremit pudër në të gjithë fytyrën do ju ndihmojë të dukeni më të rinj dhe do jap fytyrës një tërheqësinë e dëshiruar, duke zbehur sadopak edhe rrullat e moshës. Mënjanoni sheqernat e bardha.
Sheqeri bardhë është një thelb një ushqimi përpunuar me efekte të dëmshme që nxisin plakjen. Sheqeri bardhë bën moshën e lëkurës tuaj të eci më shpejt, duke u dobësuar një element jetik i lëkurës suaj, kolagjeni. Në vend të ëmbëlsirave hani shumë fruta dhe perime që kanë përmbajtje të lartë uji, si të pastroni trupin tuaj me vitamina, duke bërë lëkurën tuaj edhe të ndihet më e shëndetshme. Kujdesi për zonën afër syve. Edhe pse ju mund të jeni duke aplikuar kremin e fytyrës, zonat përreth syve shkaktojnë edhe harrohen duke shkaktuar më shumë rrulla në pjesë të ndjeshme të fytyrës, duke u përfshirë në shumicën e kremrave të natës ose ato të ditës të përdorura në jetën e përditshme. Për fatin ton të mirë, në treg kam mjaft produkte që ofrojnë kujdes për atë zonë të syve. E rëndësishme është që kremi të jetë një gjel shumë i mirë dhe gjithashtu të rinoj dhe friskoj lëkurën tuaj. Mos haroni duart. Nëse keni filluar edhe shenjat e rrullave të para në duart tuaja, është koha që të filloni trajtimin e tyre në të njëjtë mënyrë që do të trajtoni fytyrën tuaj. Aplikimi një maske në duar do t'i bëjë ato të duken më të freskëta. Maskat e dorës janë të njohura dhe të lehta për t'u gjendur në dyqane. Provoni masazhet. Sesionet e rregullta të masazhit bëjnë mrekulli në trupin tuaj. Një masazh në të gjithë trupin do të bëjë të ndiheni më të mrekullueshëm. Masazhet e indeve janë gjithashtu të rekomanduara, pasi ato përqendrohen në muskujt e trupit dhe mund të jenë teje të përdorura. Pas një zgjimi të arsyeshëm nga termat kohor dhe financiar, mund të aplikoni yoga ose meditim për 20 deri në 30 minuta çdo ditë. Të gjitha këto antibiotik do ju japin më shumë energji, do të bëjnë më të dukeni më të rinj dhe më të shëndetshëm. Qerpikët. Ndërkohë që koha kalon, edhe me to edhe vitet tona, qerpikët mund të bëhen më të brisht dhe më të thatë. Për të mbajtur ato të freskë dhe të shëndetshëm, është shumë e thjeshtë. Para se të shkoni në shtratë, aplikoni kremin e syve në majtë të qerpikut tuaj, duke përdorur gishtat. Ky proces i thjeshtë do të hidratojë dhe rigjeneroj qerpikun tuaj, duke i dhënë një vështrim më të ri dhe më të freskët për çdo ditë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Nëse shmangin gabimet që shtoj në vitet, mund të dukeni më të rinj dhe mosha juaj mund të duket më e re. Një prej tyre është të zgjidhni një jastëk sateni. Fjetja me fytyrë mbështetur në jastëk ose anash mund të çojë në krijimin e rrullave. Prandaj, duhet të zgjidhni një jastëk të butë dhe fleksibël që të zvendësoni klëfën e jastëkut pambukut me një prej mëndafshi ose sateni dhe një butësi më të madhe. Konsumoni sallatën me vaj ulliri. Dietologët shpesh përjashtojnë edhe nga ushqimet ato me yndyra. Por përveç yndyrës trans, si që janë yndyra shtazore, produktet e qumshtit të plot, gjalpi dhe ëmbëlsirat yndyrore nuk duhet të privohen nga yndyrat e mira si yndyra mono të pangopura, vaj ullirit, avokado, susam, bajame, kikirik dhe polikakao, sidomos peshqit yndyror, ara dhe farat e liri, të cilat janë ndër të tjera një përbërës kryesor i membranave qelizore, të cilat formojnë dhe rrethojnë dhe mbrojnë qelizat tona. Një tjetër mënyrë për të pasur një rini të përreshme dhe të shëndetshme është të tregoni kujdes edhe me sapunin. Sapuni klinik ose ai klasik nuk është miku më i miri i kujdesit të lëkurës. Sapunët, shumica e të cilëve aplikohen, shkaktojnë tharje të lëkurës, të cilat nxisin edhe rrullat e para të tyre, duke shkaktuar kështu edhe formimin e rrullave në të gjithë fytyrën tuaj. Një mënyrë tjetër është të kufizoni edhe sasitë e sheqerit që konsumoni çdo ditë. Konsumimi i tepërt i ushqimeve me sheqer zvendëson marrjen e ushqimeve të tjera më ushqyese, që do të ndihmojë në rritjen e konceptit antioksidues të qelizave dhe gjithashtu do të ndihmojë në kontribimin e rrullave më të pakta në fytyrën tuaj, duke ulur kështu edhe efektet e plakjes në lëkurën tuaj. Për më tepër, kur nivelet e qelizave tona, sidomos të sheqerit në gjak janë të larta, shkaktojnë reaksione kimike, të cilat shkatrojnë dy proteina kryesore të lëkurës, kolagjenin dhe elastinën, të cilat e mbajnë lëkurën të fortë dhe të zhdërvjellët. Mos e teproni gjithashtu edhe me ushtrimet fizike. Dy nga përfitimet e njohura të ushtrimeve janë të parandalojnë plakjen e parakoshme edhe për shkak të faktit se rrjedhin gjak në lëkurë,
ndihmon që lëkura jonë të ketë një pamje më të ndritshme dhe rinore. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.